87.000 euro. Kaq kushton ky apartament 100 metra larg detit në zonën e Malit të Robit. A jeni gati ta zbuloni? Ju prezantoj këtë super apartament 1+1 në Malin e Robit me sipërfaqe 56 metra katror. Vjen totalisht i mobiluar, gati për të shfrytëzuar menjëherë dhe kombinon në mënyrë perfekte komoditetin e pushimeve me një potencial të jashtëzakonshëm investimi. Nëse njihni Malin e Robit, e dini që është një nga zonat më premium të bregdetit. Plazhi është vetëm pak hapa larg, ndërsa restorantet, marketet dhe gjithçka tjetër që ju nevojitet është në majë të gishtave. Një lokacion i mrekullueshëm për të jetuar ose fituar. Po hyni, ju pret një ambient ndenjeje tepër praktik dhe i mbushur me dritë natyrale. Është konceptuar për t'ju ofruar atë ndjesinë e vërtetë të rehatisë kur ktheheni nga plazhi. Me këtë çmim për vetëm 87.000 euro dhe këtë distancë nga deti, kjo pronë garanton një kthim investimi shumë të shpejtë nëse vendosni ta jepni me qira ditore, Airbnb ose Booking gjatë sezonit veror. Prona të tilla nuk qëndrojnë gjatë në treg, prandaj më kontakto tani për të rezervuar një takim në pronë.